Raca e cila këtë e ka bosë sot gjatë ditës e cila po qëndron në fushë Kosovë, e kemi deklarimin e kandidatit për kryetar të Drenaset Ramiz Lladrovci, lidhur me atë se çka raportuam ne më herët për disa kartë vizita të tij të cilat janë parë në rrethina të shkollës, gjë që është e ndaluar. E ndjekim. Përshëndetje Përgjigjet, unë sot votova në vendlindjen time në shkollën Djev Lladrovci bashkë me familjen e ngushtë. Pas një fushate shumë të mirë, më mirë me thonë shëmbullore, cit, i ftoj qytetarët e Drenasit që dalin të votojnë për kryetarin e komunës Drenasit, për kryetarin me cilin kanë me qeverisë komunën për 4 vjetë. Faleminderit.